Të nderuar të lëshikus të dashur, më kishin ja ku takon përse në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Sot në këtë emision do të vazhdojmë të flasim përsëri për shkrimin e shenjtë dhe më konkretisht për mos përputhje që dikush thotë që gjende në Bibël. Ka disa njerëz jo të krishterë të cilët akuzojnë për mos përputhje të shumta në Bibël. Numri këtyre mos përputhjeve varion si pas personit që ka bërë një studim kritik si pas ti për shkrimin e shenjtë, dikush thotë janë 119, dikush thotë 101 mos përputhje. Këto mund të gjenden në libra, boshura, ose në internet dhe kudo, dhe kuneve të krishterët i shikojmë këto mos përputhje, të cilat i cekin këta studius jo të krishterë, kuptojmë se këto nuk janë gabime, por për kundra zë janë një keq interpretim i kontekstit të shkrimit të shenjtë, ose janë gabime thjesht të kopjuzve. E para shumë e letë për të sqaruar gjersa e dyta ka nevoj për më tepër vëmendje. Është mjaft e qartë se librat e dhjatës së vjetër janë shkruar midis shekullit 17 dhe shekullit 5 para Krishtit, u shkruajtën në pergamen, në copa papiruses dhe këto shumë shpejt kalbeshin, kështu që ishte e nevojshme të kopjoheshin vazhdimisht. Ne dimë që një pjesë e madhe e dhjatës së vjetër është kopjuar me dorë për gati 3000 vjet me radhë, ndërsa dhjata e është kopjuar për gati 1400 vjet të tjera. Dhe këto u kopjuan në komunitetet të izoluara, në vendet të ndryshme, por ato që ndruan të pandryshuara. Dhe sot, të gjitha ato shkrimi që ne kemi, mund të gabojnë gati 99.5%. Shumë nga doshkrimet e vjetra janë gjetur dhe mund të vërtetojnë në vërtetësin e doshkrimeve më të hershme. Në fakt, ne kemi një koleksion shumë të madhë të doshkrimeve, të cilat janë në dispozicion për ata që duan të meren me studimin e shkrimeve dhe me vërtetësin e dhjatës e vjetër, por dhe të dhjatës e re. Le të japim një shembull që e prekëm dhe në emisionet tjetër, por le ta sqarojmë më tepër. Profeti Isaia ka profetizuar për Krishtin në shekullin e 8. A edhe i ka thënë, një profeci të tillë, ja, virgjëresha do të mbarset, do të një djalë, do t'ia vënë emrin Emanuel. Por, disa kritikë thoshin, kush është ky Isaia, kush e pa, a është e vërtet kjo që thot Isaia, apo krishterët e kanë sajuar këtë profeci për të përligjur Krishtin si birën e Perëndis dhe birën e njeriut. Por, në shekullin e kaluar, në vitin 1927, në shkretirën e Komranit, pasaj në Hibert Mird, në perëndim të burimit Ain Fesha, si dhe në Vadi Murabat, u bë një gjetje e rastësishme në disa shpella, brenda disa qypave, disa papiruse, dhe aty ishin pjesë nga shkrimi i shenjtë. Ishin shkrime shumë të lashtë. Këto do shkrime janë thesare shpirtërore të së kaluarës, ky zburim konsiderohet më i rëndësishëm i shekullit kaluar, do shkrimet erdhen për të ndryshuar shumë terma arkeologjik, sidomos ebraike, për të treguar burimet e vërteta të krishterimit. Ato dëshkrime erdhën në dritë për të mbyllur gojën e atyre kritikëve kundër shkrimeve të shenjta dhe kundër profecive. Dëshkrimet janë shkruar me shkrimin e vjetër ebraik dhe aramaik në stilin katror dhe tekstet më të rëndësishme janë Ligji i dytë, Psalmet, librat e profetëve, Isaia, Bakumi, Danieli, Libri i Noës, Libri i Enot, Libri i të fshetave, Statuti në dy kolona, komentari i Abakumit, Lufta e bijve të dritës dhe bijve të errësirës. Një pjesë e doshkrimeve më e madhja u mor nga shteti ebre dhe ruan në një muze shumë të veçantë. Vlera dhe rëndësia e tyre duke nga mënyra e sigurimit që u bëjnë ebrejve atyre dhe grumbullimi i këtyre tekseve ebraike të Izraelit të lashtë datojnë nga shekulli i dytë dhe para Krishtit dhe shekulli i dytë mbas Krishtit. Shkencëtarët e shteteve të ndryshme po i përpunojnë akoma ato, por më e manitshmja është se në këto shkrime të vjetra u gjend e sakt profecia që tha Isaia për Krishtin. Ja, virgjëresha do të mbarset në një djalë do t'ia vënë emrin Emanuel. Pra, teksti ishte i pandryshuar ashtu siç e kemi edhe neve sot. Pra, doshkrimet janë kopje të shkruara një shkrim të vjetër, siç tham ebraik dhe aramaik. Këto doshkrime janë afro gati 1000 vjet më të vjetra se doshkrimet më i vjetër i Biblës që ruhet sot, dhe janë dëshkrimet e shkruar nga ebrejt e lashtë Esen që banonin në këto zona. Sa i përket
librave të dhjatës re, ne kemi sot gati 5300 dëshkrime dhe fragmente në greqisht, 10000 dëshkrime të përkthyer në gjuhën latine dhe së paku 9300 përkthime të tjera. Tërsisht kemi 24000 kopje të dëshkrimeve apo pjesë të dhjatës re, të cilat ne mund t'i përdorim. Dhe është qartë që kjo na jep shumë më tepër material me cilin ne mund të përshkruajmë vargjet e ndryshme që nuk mund të ekzistojnë. Sot, në botimet e reja të shkrimit të shenjtë, atje ku mungon pjesa e shkrimit të shenjtë, është vendosur në fund pjesa që mungon. Gjithashtu, të krishterët pranojnë me sinqeritet se ka pasur dhe gabime shkrimore në kopjet e dhjatës vjetër dhe të dhjatës re. Shmangja e së cilës dhe çdo rëshqitje e penës së kopjusit faqe për faqe, të çdo libër të shkrimit shenjë, qoftë i shenjë kopjusi ose jo, është pa tjetër një dobësi njerëzore dhe është, mund themi, e pa mundur që mos kemi një gabim njerëzor. Individët që ishin përgjegjës të kopjimit të shkrimit shenjë, skripët ose kopjusit, ishin prirur për të bërë dy lloj gabime shkrimore, që janë shumë mirë të dokumentuara dhe të ditura nga ekspertët në fushën e analizës së dëshkrimeve. Njëra ka të bëjë me shqiptimin e emrave të ndryshëm, veçanërisht emrave të huaj dhe të panjohur, dhe tjetra ka të bëjë me numrat. Fakti që kryesisht këto gabime ose mospërputhje në Bibël kanë të bëjë vetëm thjesht me emra vendesh dhe numrash, bën të besueshëm argumentin se ishin gabime të kopjuese. Megjithatë, ajo çfarë është e rëndësishme dhe duhet përmendur është që në asnjë tekst të shkrimit të shenjtë që na ka ardhur deri sot, ne nuk kemi devijim nga doktrina e Biblës. Deri të mas, së paku shpirti i shenjtë ka ndikuar tek shkruesit dhe ka kufizuar çdo gabim që mund të ndryshojë doktrinën. Tregohet një histori në traditën e kishës dhe këtu flasim për shën Simeonin, i cili është një nga përkthyesit ose 70 përkthyesit e dhjatës së vjetër nga hebreishtja në greqisht. Meqense diaspora hebreishte parapur në vende ndryshme dhe flitej gjuha greke, atëherë u pa e nevojshme që shkrimi nga hebreisht duhet përkthyer në greqisht që ishte, si themi, i përdoruar nga diaspora. U gjendën 70 përkthyes dhe këta 70 përkthyes u vendosën në Jishu. Një ndër ta ishte edhe Simeoni, ai që mbajti Zotin në pëqi ose e priti kur ai erdhi në tempull, kur ishte 40 ditësh. Dhe thuhet që Simeonit i ra pjesa për të përkthyer profetin Isaia. Dhe Simeoni lexoi atë çfarë kishte thënë profeti Isaia, ja vigjëresha do të mbarset, do lind një djalë, do t'ia vënë emrin Emanuel. Sipas logjikës së Simeonit, nuk duhet të ishte vigjëresh, po duhet të ishte grua që u mbars. Dhe a i thuhet që e shkruajti grua, por të nesërmen, kur vajti për të parë atë çfarë kishte shkruar, e gjeti virgjëresh. Mendoj se ishte një gabim njerëzor, e fiku dhe e shkruajti përsëri grua. Të nesërmen përsëri pa virgjëresh dhe kur kërkoi ai ta shuante, një dorë u doli papritur dhe e goditi dhe i tha, një zë, shkruaja ashtu si ti e lexon, virgjëresha, dhe ti nuk do vdesësh derisa të shikosh të realizuar këtë profeci. Dhe dim që Simeoni ishte një moshë shumë të vjetër, gati 300 vjeçare, kur ai priti Krishtin në tempull. Pra, kjo është një traditë e kishës që na vërteton se shkrimi i shenjtë, pavarësisht se ka pas kopjues të ndryshëm, shpirti i shenjtë nuk ka lejuar të ndryshohet në thelbin e tij, në doktrinën e tij. Nëse ka disa gabime mospërputhje, që mund të themi janë 99.5%, to vijnë thjesht nga gabimet të parëndësishme dhe këto nuk e devijojnë doktrinën e Biblës të dhjatës vjetër e dhjatës së re, e cila përmbushet se shpëtimi vjen në Krishtin, si bir i Perëndisë dhe si bir i njerëzit. Duke pasur këtë gjë në mendje, le të shikojmë disa mospërputhje nga këta kritizerë kundër shkrimit të shenjtë, që siç thash në fillim, na akuzojnë ne të krishterët për falsifikim të shkrimit të shenjtë ose për mos përputhje të shkrimit të shenjtë. Konkretisht, Joan Pakzori ishte apo nuk ishte Ilia që do të vinte? Në Ungjillin sipas Mateut lexojmë: atëre dishepujt e tij e pyetën duke thënë, pra pyetën Jesuin: "Vallë, pse skripët thonë se duhet vi më parë Ilia?" Dhe Jesu u përgjigj:
Vërtet Ilia duhet vi më parë dhe të revendosë çdo gjë. Po unë po them se Ilia ka ardhur dhe ata nuk e kanë njohur. Madje o sollën me të si deshën. Kështu edhe bir njeriu do t'i duhet të vuajë për tyre. Atëherë dishepujt e kuptuan se kishte folur për Johan Pakëzorin. Kjo gjendet e ungjilli sipas Mateut. Dhe përsëri tek ungjilli sipas Mateut na thuhet, dhe në datë që ta pranoni, ai është Ilia që duhet të vi. Por kemi një tjetër ungjill ku na thuhet diçka tjetër. Kjo është dëshmia e Johanit, kur judejt e dërguan nga Jeruzalemi, priftërinë dhe levitët për ta pyetur kush je ti, ai edhe Rafeu, dhe nuk e mohoi dhe Rafeu. Unë nuk jam Krishti. Atëre e pyetën kush je ti pra, ai Ilia, ai tha, nuk jam. Je ti profeti? Dhe ai përgjigj, jo. Kjo gjendet në ungjillin sipas Johanit. Në pamje të parë duken sikur këto pjesë të shkrimit shenjë nuk kanë përputhje me njëra tjetrën, sepse në një vend tjetër të ungjillit na thuhet që Johani ishte Ilia, kurse në një vend tjetër na thuhet se Johani e mohon të jetë Ilia. Por kemi një keq kuptim të kontekstit të shkrimit të shenjë. Mateu regjistron Jezusin duke thënë se Johan Pakëzori, siç dëgjuam, ishte Ilia që do të vinte, ndërsa Johani regjistron vetë Johan Pakëzorin, i cili e mohon këtë gjë. Arsyeja për këtë mospërputhje të dukshme është mungesa e njohurisë. Priftërinë dhe levitët erdhën tek Johan Pakëzori dhe pyetën nëse ishte Ilia. Një pyetje vërtet qesharake për t'u bërë dikujt. Vetëm në qoftë se ne njohim shkrimet hebraike, aty na thuhet sipas profetit Malakia që Perëndia do dërgoj tek populli i Izraelit Elian para se ai të shfaqet. Prandaj, gjersa populli i Izraelit po priste Elian, pyetja është kryesisht logjike për hebrejt ndaj Elias. Por Johani në atë kohë ishte në moshën 30 vjeçë kur bë kjo pyetje. Prindet e tij kishin vdekur tashmë. Ne dim se a ishte biri vetëm Izarias dhe Elisabetës nga fisi i Levit. Prandaj, kur e pyetën se a ishte a Ilia, që dim që ishte ngjitur në qiell para 878 vitesh, përgjigja e Johanit ishte, jo, unë nuk jam Elia. Por, gjithashtu dëgjuam se Jesui, në mënyrë indirekte, na thot që vërtet a i nuk ishte Elia si person. Sepse, ja çfarë thot Jesui konkretisht të ungjilli sipas Mateut. Në të vërtetë po ju them, ndërsa ata që janë lindur prej gruas, nuk ka dalë më i madh se Johan Pakëzori, por më i vogli në mbretërinë e qeve është më i madh se ai. Pra, Zoti Krisht është duke thënë se Johan Pakëzori është më i madh se Mojsiu dhe më i madh se Ilia. Prandaj, ajo çfarë thot Johan Pakëzori që unë nuk jam Ilia, është e vërtetë. Por pse Krishti pasaj thot që Ilia ka ardhur? Të përgjigjen na jep kryengjëlli Gabriel kur i shfaqesh Zarias. Pra, që ishte babai Johan Pakëzorit. Dhe i thot: "Do të shkoj përpara ti me frymë dhe pushtet e Ilias, për të kthyer zemrat e prindërve të fëmijët dhe rebelët në urtinë e drejtëve, dhe për të bërë gati Zotit një popull të përgatitur mirë." Kryengjëlli Gabriel përmbledh dy profetësi. Profecin e Malakias, ku na thuhet, ashtu si që shkruan në librin e fjalëve të profetit Isaia që thot, ja zëri njërit që bërtet në shkretir, përgatit një ullën e Zotit, drejtoni shtigjet e ti, çdo lugin të jetë e mbushur dhe çdo mal e kodër të jetë e sheshuar, vëndet dredha të drejtojnë dhe rrugët e vështira të sheshojnë dhe çdo mish do të shikoj shpëtimin e Perëndis. Kjo profeci thënë nga Malakia gjendet të kungjit si pas Lukajt. Përsëri, kryengjëlli bashkoi dhe një tjetër profeci. Ja unë do dërgoj Ilian, profetin, para se të vi dita e madhe dhe e dhatarshme e Zotit. Ai do bëj që zemrat e etërve të kthehen bijve dhe zemrat e bijve etërve. Por, a ishte vërtet Johan Pakëzori Elia si person? Jo. Johan Pakëzori ishte në frymën e Elias. Prandaj, po ta pyesim priftërinët dhe levitët Johan Pakëzorin, ai për cilën flet profeti Malakia, atëherë ai do thoshte pozitivisht që un jam. Por, siç tham, Johan Parenci Pakëzori nuk ishte Elia si person, ishte Elia në frymën e Elias. Prandaj Zoti Krishti ungjilli sipas Mateut thot,
dhe Jesu ju përgjeq, vërtet Elia duhet të vi më parë dhe të rivendos çdo gjë. Po unë përthejmë se Elia ka ardhur dhe ata nuk e ka njohur, madje o sodhe me të si deshën, kështu edhe bir njëri ju do të vuaj për tyre. Atëre dishepujt e kuptuan se kishte folur për Johan Pakëzorin. Prandaj, duke kuptuar kontekstin e shkrimit shenjtë, ne këtu nuk kemi një mos përputhje të asaj çfarë tha Krishti për Johan Pakëzorin që ai është Ilia dhe çfarë tha Johan Parënci Pakëzor për veten që unë nuk jam Ilia, sepse ai nuk ishte Ilia si person, por siç e tha më sipër dhe përsëritim, ishte Ilia në frym. Por le të flasim edhe për një tjetër akuzë që ngrenë këta kritikë të shkrimit shenjtë që Biblia nuk ka përputhje. Ata marrin pjesë nga shkrimi i shenjtë, i vënë përballë dhe ngrenë akuzën e mospërputhjes. Ata ngrenë një pyetje: a do trashëgonte Jesui frymën e Davidit apo jo? Dhe marrin si thash pjesë nga shkrimi i shenjtë, tek Ungjilli sipas Lukaj dhe Mateu dhe i vënë përballë. Për shembull, ata marrin këtë pjesë, ato që kryeëngjit Gabriel tha për Krishtin. Ai do të jetë i madh dhe quhet biri shumë të lartit dhe Zoti Perëndit do t'i jap frymën e Davidit atit të tij. Kjo gjendet tek Ungjilli sipas Lukaj. Pastaj marrin gjenealogjinë për Krishtin që jep ungjillori Mate, ku na thuhet aty një ndër rrjeshtat Josias i lindi Jekonia dhe vëllezërit e tij në kohën e internimit në Babiloni. Bite Jojakimit ishte djali i tij Jokaniu dhe biri i cilit ishte Sedekia. Por për këtë mbret, profeti Jeremia ka thënë: "Prandaj kështu thot Zoti për Jojakimin, mbretin e Judës, ai nuk do të ketë njerëj që do të ulet mbi fronin e Davidit dhe kufoma e tij do të jetë jashtë" dhe do të ekspozohet në vapën e ditës dhe në ngritësën e natës. Pra, si pas profetit Jeremia, kemi një malkim të Jojakimi, pra që do thot askush prej ti nuk do ulet në fronin e Davidit. Dhe në qoftë se Krishti do vinte prej, si them, brezit të Josifit, a i nuk mund të ulet në fronin e Davidit. Por, ungjillori Mate, vazhdon dhe sqaron se Krishti nuk vinte prej farës të Josifit, sepse a i lindi prej virgjeshës Mari. Dhe dim që Maria vinte nga brezi që lidhe me mbretin dhe profetin David. Prandaj, Krishti ul në fronin e Davidit sepse a i vinte nga ky brez. Ashtu si na thuhet tek Ungjilli si pas Lukas, Zoti Perëndit do t'jap fronin e Davidit atit të ti. Ky caktim hynor, së bashku me preardhjen e ti fizike, e bëjnë atë të vetmin trashëgimtar të ligjshëm në fronin e Davidit. Prandaj, edhe kjo mos përputhje që thonë këta akuzus bie poshtë. Por ata thonë dhe diçka tjetër. Isui kaloroi mbi një kriç apo mbi një gomare. Dhe marrin pjesë të ndryshme nga shkrimi i shenjtë dhe i vënë përballë. Për shembull, ata marrin pjesë nga Ungjilli sipas Markut, ku na thuhet: atëherë i çuan Isuit kriçin e vun mbi të mantelet e tyre dhe ulën mbi të. Dhe të Ungjilli sipas Lukaj na thuhet: dhe prun pratë Isuit dhe mbasi i idhni robat e veta mbi kriçin e ipin Jesuin mbi të. Dhe tek Ungjilli sipas Mateut na thuan: sollën gomaren dhe pulishtin, shtruan mbi to mantelet e tyre dhe ai u hipi. Pra, sipas tyre ka një mospërputhje. Krishti hypi vetëm në një kriç apo hypi në gomare edhe në kriç. Por duhet të theksojmë se të katër ungjit i referohen të njëjtës ngjarje. Dhe si na thuhet te Ungjilli sipas Johanit, edhe Jesui gjeti një kërriç dhe hipi në të, siç është shkruar: mos u druaj o biz e Sionit, jam mbreti yt po vjen duke kaloruar mbi një kërriç gomaje. Marku, Luka dhe Johani janë të gjithë dakord se Jesui kishte hipur mbi një kërriç. Logjika këtu tregon se nuk ka mospërputhje. Pasi Jesui nuk mund të kaloronte ose të hypte mbi dy kafsh, edhe mbi gomarin dhe mbi kërriqin. Atëre, pse Mateu përmend dy kafsh? Arsyeja është e qartë. Edhe si kur të shikonin vetëm tek Mateu, ne mund të shikojmë nga teksti që Isui nuk kaleroi mbi dy kafsh, po vetëm mbi kërriqin. Tek Ungjilli sipas Mateut citohen profetësi të dhjatës së vjetër. Ja çfarë na thuhet: ja Zoti shpalli deri në skajin e tokës, i thoni bijtë të Sionës. Ja shpëtimi yt po vjen. Ja, ka me vetë shpërblimin e saj dhe shpërblimi i saj i pararend. Dhe kjo na jepet te profeti Isaia. Pasaj përsëri te Zaharia na jepet: nga zullohu me të madhe o bi e Sionit, lësho brit magëzimi o bi e Jeruzalemit. Ja mbreti yt po vjen,
A ishi drejt dhe si e shpëtimin, i për ullur dhe i për mbi një gomar të ri. Dhe të unë gjithë si pas Mateot në thuet, i thoni bitë të Sionis, ja të këvjen bretyt, zëmër but, i për mbi një gomare, madje një pulisht, pjell i një kafshë bare. Duke thënë një gomare, dhe pasaj duke shtuar një pulisht, pjell e një kafshë bare, Zaria përdor strukturën klasike ebraike të fjalisë së gjuhës poetike të njohur si paralelizëm. Thjesht duke përsëritur të njëjtën gjë në mënyrë tjetër si një shpallje paralele ose për të përforcuar idenë. Kjo është shumë e zakonshme në shkrimin e shenjtë. Për shembull tek Psalmet na thuhet: "Fjala jote është një llamb në këmbën time dhe një dritë në shtegun tim." Pra, thotë të njëjtën gjë dy herë njëra pas tjetrës. Është qartë që këtu i referohet pra vetëm një kafshë. Për këtë arsye, Mateu qartë thot se Jezusi kaloroi vetëm mbi një kriç në përputhje me tre ungjidhorët e tjerë. Atëre, pse Mateu thot që kriçi me nënën e tij u sollën së bashku, por duhet dim se Mateu, ndryshe nga Luka dhe Marku, ishte okular, pra ishte dëshmimtar i kësaj ngjarje. Dhe thekson se kriçi, duke qenë tepër i ri për t'u ndarë nga nëna e tij, u mor bashkë me nënën e tij, që kështu ta e kishte më të lehtë që mbi të kaloronte Krishti, sepse tek ai, pra te kriçi nuk ishte hyrë asnjëri, dhe kështu ai mund të ishte më lirshëm për të vajtur në Jeruzalem. Prandaj u përmend nga ungjilli sipas Mateut edhe gomarja edhe kriçi. Dhe këtu nuk kemi mospërputhje të shkrimit të shenjtë, por kemi një shfaqje ose një panoramë më të qartë të asaj që ndodhi. Prandaj të dashur më Krishtin, thjesht, duke pasur një njohuri më të saktë dhe duke kuptuar kontekstin e shkrimit të shenjtë, ne kuptojmë se gjithë ato akuza që bëhen kundër Biblës ajo nuk ka mospërputhje, vjen nga padia ose nga keqdashje. Por ne nuk mund t'i themi të gjitha në këtë emision, mendoj që përsëri në emision tjetër të flasim për këtë temë. Deri atëherë, miru pafshim.